Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët. Në videon e ditës së sotme do të provoj një gjë ndryshe. Nuk më keni parë ndonjëherë të aktroj, nuk më keni parë asnjëherë të bëj lojra ose të shtirem, të bëj ndonjë lojë dikujt tjetër. Po, thash pse jo? Mos ta provoj edhe unë. Si thosha Giovanni, s'kisha bërë ndonjëherë nga këto anonime, po thash edhe unë i zill ta provoja. Kështu që sot edhe unë thash ta provoj. Dhe kam goxha kohë që mendoj të bëj një lojë të tillë. Jam bërë gati tani dhe do dal. Jam kombinuar. Edhe kjo kordelja po më pëlqen shumë, po me shumë mundësi mund ta heq. Unë nuk e di se si i durojnë vajzat këto, këto janë shumë të bukura, por që të jep një dhimbje këto mbrapa veshësh që ta heq trurin. Nuk e di a do ta duroj deri pastaj, por tani të bëj gati edhe erkesin. Sepse sa po më mori shoqja ime në telefon, edhe e kemi lënë që dalim pim një kafe, edhe me ndova t'i bëj një loj, të provoj kështu pak, se qëfar, ndje si do t'kishte shoqja ime në qofë se do t'më kishte largë, dhe para disa kohësh e pranoj që kam hedhur llogarinë amerikane, por që me sa unë kam informacion nuk më ka dalë, por që me qënë se ajo ka qënë pak në pritje, edhe e dinte këto si mua bet, thash, ta provoj, në qofë se akoma nuk e ka harruar. Edhe ti them që më ka dalë lotaria amerikane. Është pak e pabesueshme, mbas edhe nuk mund ta haj këtë gënjeshtër, por ta provojmë reagimin e asaj, se çfarë do të thotë shoqja ime e ngushtë, çfarë ndjesie do t'i japi, largimi im, gjasme, për në Amerikë. Të hapë kamerën, pa djenin e asaj, sepse gjithmonë ajo e di që unë e marë kamerën me vete, sepse gjithmonë kur dalim përpiqen të bëjnë një vlog. Edhe do ketë atë idenë si kur unë e kam marë kamerën, po kamera ime është fikur, sepse nuk ndez as një dritë as një gjë. Edhe të përpiqem të jem sa më natyrshëm. Ka një ikë makinat, s'ka po makinat të vëllë. Sho që unë do t'jap një lajmë, tashin nuk e di është i mirë apo është i keqë. Po që mua më këtë e lotaria amerikane. Wow! Sërëzisht e ki? Po! Wow, a ki përqet në mishë. Kështu që unë po bëjt gati dokumentat edhe për një javë iki. Do t'li vetëm? Qatë do ikësh? Po! Wow! Se jam të regua si njeri ju po të tregoj të parë. Shqipërzit si ma ki që mishë në kokër. Më shqyqyro, shë që më bëhe qefi. Në zotë marri mali për mu? Jo, të marri mali, po edhe jam me lumë të më bëhe qefi që ti do ikësh. Po ku e mora vesht? Më mora në telefon. Qa? A do vishë edhe ti? Po s'kam si ti. A të këmë thoshtë edhe vaj, më bëj edhe ti, e bëj edhe ti. Po pëse që të bërë? Më që mame. Më thash do mërzitet mirë sada, do thotë si do mikë, jo, si do mlesh. Jo, nuk mërzitem, shoshe, se ti e pa shpi, normalisht, e shikon një gjë e mirë të doli. Shikon? Po mirë në da. Ha, po ta është ti? Jo, s'po tale. Më thash mirë sada si do jatë them, do mërzitet, do thotë jo, bo si do mlesh vetëm. Jo, shoshe, shoshe ti e mirë. Jo të mankohen, që thotë? Ashtu, unë jam shumë e lumë të urbiles që do ikës në Amerikë. Shumë e lumë të, jërë zekonisht, më bëhe qefë. Për ty. Mu më duke të shumë se, nuk e di. Po si për javë do ikës, ajo do dokumenta, do ko, se këshu i ka dojlë aty të lagje. Po jo, ajo se duke t'ka dalë më përpara dhe nëse kemi ti. Edhe këshu që këdhe një javë ka ngej. Se ata e mërshin vesh për shumë delti se bëhen aplikimet në marës bëshin? Së maj me kur, po. Kur i kam bëhen? Ka ko? Që ka ta shku që të thashtu? Po, pra më thetin, po. Se? Mirë se da. Po, më do jetë vetëm, po. Mirë se da. Jo, shu që që fletë. Vetëm ti esha ma të dalës, të shëtisë. Po, pëse zë bëjtë të më video? Që ka video? Dujë në varjetësa për 200 euro të? Në disa merët atje dita o shoqe, 500 dolar, që e të fund. Jo, shoqe. Po se ka mos ikë, jo, shoqe, ta ndjerë. Jo, shoqe. Leci, arritë. Si mos me ikë, këta mos ikë. Një herë bët fati, Marin. Që e pas ikë? Jo, shoqe, mos e fëtë këtë.
Se po jetë ka pijet. Se këshu jem rahat, onko? Po jetë rahat këtu, po shpi. Po mirë shpia dhe rrugullohet. Po shti shpi. Shpia dhe rrugullohet, onko? Se më sërse kam nejtë dëmë të madhë shpi. Shë që jetesa këtu është e fështirë. Më mirë t'i këtu? Se shetë u tonë, duke të në... Jo, e kam sërëzisht. Sërëzisht. Si e vend pilemi e të gjo. Po se s'du me ikë. Ti kësh me vrap. Ti ki me vrap, so? Ti e të penzi po s'ka me zvaligje. Po shu, që mu s'u ta. Së du të vras. Edhe mund të marrë shumë pak gjëra. Po gjërat e tja ku ti qoj. Smejt mua të shumë. Po si ndoli mua kështu? Mu s'më besohet. Mirë sa ta. S'më besohet me. Për javë si mund bëm gati. S'mar do t'as drita t'as i gjo. Po jam i shoqë, s'është për javë më njësë, më se fut kë. A do ko mu stabilizu, atje me gjithë shpi. Qa më mjë më fiti farë. Jo, më i shoqë, më se fut kë. Harri zdo njërë, ka thënë jo. Vëq me ikon vetëm. Shoqë, po njëkëm të runi. Po të cëtë cëtë këtë u aty të filikanë. Po prit me prit, hajde këtu, hajde. Hajde, dhe ndera. Ti e të tonë duket. Hajde këtu, Angie. Sa asë mu s'ku në besohet. Jo, pa nuk di qatë bëjë. Ti sërëzishtë? Po. Ti kim poshkë. Më zbëj gabim fatal me najtë te. Me gjithse atje Trump i ka rënu Amerikën që thot kje ku në bëjë. Po, pa. Nusja vajtë. Se duke të shu Amerikë, po? Po, që dhe nusja vajtë, ka ke shumë Amerikanë të ati po punë. Po, prap Amerikë o shoqe, tonë janë të shku. Ti parokjera o shoqe atje. Zuma më punu parokjera o shoqe. Shi o shoqe, më zja futë ka do Amerikë, të shi. Që ka atë janë njerëzit me pasaj kulturë. Pasaj sa ka Amerika, ka ngellë për mua. Qash. Po jo, Amerikë, ke gabim. Ke shumë gabim. Mu po më habiti, e bravo qoqët pas ka dalë. Ta mam Fatima. Po zume i, po. Mirë sa da. Ari, për shumë nuk e ka me entuziasm, që të qapune dhe bojën atje. Pa një është dhe që fillim ishtë i fështirë. Qitë njerëzit, ku shkojnë fillim, dy vjetë e para do vujnë. Ne se bugur dhe ishte, po unë po talëm, se mos nga dalë në të aria. Raft e mirë, që të bojë me zahë. Po të bojë një video. Wow. Po mirë sa da. Nga të shpeja jote. Niki, ka shoqë. Të të vrasë, për sotën. Jo, dhe unë u habita, jo, e besoa më shumë pjesën e arit, jo ty. Për arit dhe si kënë arit. Pjesën e burrit, duke e një uf pat, sa të ngullës është. Si me bana u një kundjerës. Ko shkjo ka e ka që mamë, pra një adole. Se, mërdi që ti, nuk e ti. Se gjithë së nojnë me ikë. Edhe the Marina do me nejtë këtu? Po, bro. A të po menusha, thash, po, që shkjo. Ves po e besusha pak, thash, kjo da mu tolë, s'ko mu t'zi. E, më të nëzira ty se të brava. Ufa, jam bërë ujnë në djerës. Edhe unë, a bërë me fike dhe makinën. Ves po mu besu, të thash, po qoj, po t'jep një mbëlsira ty. Me të mbëlsu me faktët. Zdo ishte keqë në fakt, po që, e, si se mu duk shu që e përjetova këtë gjë, mos e ndolla? Shalë të i përzim. Po që e sigur të është edhe në qovë se del, prap do ishte këshu me dy mandje. Dhe nuk pa mori mandje që do ishte një reagimi t'il, po sot ama me kuptova që shoqja ime më do të mirë dhe nuk është nga ato shoqet egoiste që me ndonë, vetëm për vetën e vetë, edhe në ato momentin sot në fakt, provova një gjë që nuk e kisha provuar më përpara. Edhe në atë moment kur po e thoja, sikur po e ndjeja atë moment, si jemi ne shqiptarë të shkretë, të gjithë duam të ikim nga Shqipëria. Mbase jo të gjithë, po që unë një periudhë kam pasur këtë dëshirë. Po këtë periudhë tani më është zbehur këtë dëshira për të larguar nga Shqipëria, po jam shumë e sigurt që shumica e shqiptarëve dhe juve që jeni duke më ndjekur tani, mbase e keni këtë dëshirë për të larguar nga Shqipëria. Dhe në atë moment kur po i thoja, pëse që pata dhe unë një ndjesi, nuk e di, se di as vetë që isha goxha e mirë në aktrim, por që sigur për më hynë këshu në qef të loj videosh, këshu që në të ardhme mund të shihni goxha video të tila, edhe tani jam inspiruar për t'i bërë në një loj të tila edhe burit tim,
Qytëshu reagimin e ti në situata të ndryshme. Prandaj, te kjo rubrika, të jeni të sigur që do të shihni goxha video të tila. Dhe në qofë se ju pëlqeu, mos harroni të jepni një like edhe të abonojni në kanalin tim duke bërë subscribe, sepse kjo gjë mua më ndihmon jashtëmase shumë. Dhe pse jo, mos më ndiqni në rrjetet e mia sociale, sidomos në Instagram, sepse aty jam super aktive dhe çdo gjë e postoj aty, çdo vend ku shkoj. Jam shumë aktive në Instagram, kështu që për të qenë akoma dhe më të lidhur me mua, edhe për të më njohur akoma më shumë për te YouTube-it, mos harroni të më bëni follow edhe në Instagramin tim. Do të shihemi pra të dashur miq, ju përqafoj shumë virtualisht. Faleminderit për supportin tuaj, sepse është supporti juaj pa jam unë këtu. Mirëpafshim, do të shihemi.